Përfaqësuesit e opozitës shqiptare, të cilët dorëzuan mandatet parlamentare në pranverën e vitit 2019, por që do bëhen pjesë e kuvendit të ri, që do të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit 2021, duhet të deklarojnë dhe justifikojnë nga fillimi të gjitha pasuritë grumbulluara ndër vite, që në vitet 1990 dhe deri më sot, bashkë me familjarët e tyre. Detyrimi ligjor përfshin Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin, të cilët do të kryesojnë listat e opozitës në zgjedhjet e 25 prillit, por në këtë listë bën pjesë edhe Sali Berisha, për të cilin Basha ka deklaruar se mund të kandidoj ku të doj për të bërë pjesë e parlamentit të ardhshëm. Krahas Berishës, por rjedhoi do duhet të deklarojnë të gjitha pasuritë nga fillimi dhe fëmijët e tij, Argita dhe Shkëlzen Berisha, do duhet të deklarojnë që nga vitet 90 pasuritë e tyre dhe të familjarëve, edhe deputetët e tjerë të opozitës, të cilët do gjë mandatet parlamentare dhe që do të kenë një vend të sigurt në listat e ardhshme. Të gjitha deklaratet e tyre vjetore, që nga viti 2003 deri në vitin 2019, janë tashmë të pavlefshme për shkak të vendimit politik për dorëzimin e mandateve, duke sjellë përrjedhoi ndërprerjen e punës së tyre si ligjvënës. Me rihyrjen e pritshme në kuvend gjatë këtij viti, ligji detyron të deklarojnë pasuritë nga fillimi. Deklarimi para fillimit të punës dorëzohet jo më vonë se 30 ditë nga data e fillimit të detyrës. Çdo pasuri të luajtshme dhe të paluajtshme të deklaruar duhet të shoqërohet me dokumentacionin justifikues, sa i takon rrethit të afërmëve të zyrtarit që duhet të deklarojnë pasurinë, përfshihen fëmijët madhor, si dhe çdo person i përmendur në certifikatën familjare të lëshuar nga zyra e gjendjes civile gjatë 3 muajve të fundit.